Kultura për institucionet e Kosovës mbetet ende luks. Artistët në përgjithësi mbeten komuniteti më i shpërfillur në Kosovë. Të paktën kështu deklarohen shumica prej tyre pavarësisht fushave në cilat veprojnë. Në këtë kontekst, teatri dhe aktorët nuk përbëjnë një përjashtim. Pikrisht sot kemi vendosur të flasim për institucionin e teatrit, për vështirësitë me cilat ai ballafaqohet me një njohës dhe aktor nga teatri kombëtar i Kosovës. Nikosisht, i ftuari jon është zëvendës kryetari i sindikatës së aktorëve të teatrit kombëtar, pra i ftuar është Naim Berisha, Naim Pandirët. Faleminderit për ftesën. A më lejon që t'ja fillojmë bisedës me një pyetje më përgjithësuese? A ka potencial artistik në Kosovë? Definitivisht që ka. Domethënë, po themi që s'ka është një pavërtetë e madhe. Kosova ka potencial artistik të jashtëzakonshëm, siç ka potencial edhe në sfera të tjera të jetës shoqërore dhe publike. Mirë po, fatkeqësisht atë potencial po e ngulfat monopolizimi i artit dhe kulturës. Dhe fatkeqësisht sot mu për shkak të këtij monopolizimi, për shkak të mos respektimit të ligjit, mos respektimit të meritokracisë, sot në sipërfaqe janë një grup i njerëzve të cilët janë shumë kompetent, shumë jo kompetent në fakt sa i takon çështjes së vlerave artistike, edhe të cilët janë në sipërfaqe dhe në mënyrë ciklike, domethënë riciklojnë antivlerë. Kjo është fatkeqësia e madhe, mund vjen shumë keq për gjithë atyre artistëve, të cilët kanë potencial dhe motiv për të dhënë kontributin e tyre në sferën e artit, si në muzikë, si në artët vizuele, si në aktrim, në artët dramatike, por fatkeqësisht nuk kanë hapësirë vepruese. Dhe fatkeqësia më e madhe është që edhe shteti i ka mbyllë sytë para tyre dhe i subvencionon njerëzit të cilët nuk kanë merita dhe potencial për të prodhuar art. A ka jetë teatrale me gjithë këto probleme që i përmande? Thash, jetë teatrale nuk më themi që nuk ka fare, por jetë teatrale çdo vit e tutje, po degradohet gjithnjë më shumë, mu për shkak të mos përfiljes së konkurrencës së shëndosh të vlerave. Pra, kemi aktorë që punojnë ndoshta kamariera, të cilët do duhet të ishin në teatrin kombëtar të Kosovës, apo edhe në teatro të tjera publike, dhe ndoshta ata që më të vërtet kanë vlerat e një kamarieri, janë në teatrë kombëtare ose në teatrë të tjera publike. Kështu që po ashtu kjo ndodh edhe me regjizorët, edhe me dramaturgët, edhe me gjithë ata që artistë që veprimtarinë e tyre kanë të ndërlidhur me sferën e teatrit në këtë rast. Para se të ndalim te problemet serioze me të cilat ballafaqohet teatri edhe komuniteti artistik i kësaj fushe, duke që për një kohë gjatë është diskutuar rreth ose është polemizuar, ndoshta jo në mënyrë intenzive, por megjithatë është diskutuar rreth faktit që në teatr kombëtar vitet e pas luftës nuk ka pasur shikueshmëri, nuk ka pasur pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur për shkak të sistemit të mungesës së vlerave. Do më thonë, unë nuk pajtuam me atë që publiku duhet jetë ai që duhet vrapoj pas teatrit. Unë besoj në atë që teatri, respektivisht artisti, duhet që me vlerat e ti të angashërej publikun dhe të afroj nga teatri. Fatkeqësia më e madhe ka qenë viteve të fundit, kur teatrin nuk e ka frekuentuar publiku i teatrit. Zakonisht publiku i teatrit është larguar gati kritikisht nga teatri. Teatrin tashmë e frekuentojnë publiku i serialeve televizive. Ata që idhujt e tyre që i shohin në seriale, të cilat dihet për vlerat e atyre serialeve se çfarë janë, vinë të shohin edhe në teatr. Pra publiku i teatrit gjithnjë më shumë mungon në numër dhe detyra kryesore e teatrit është që këtë publik ta rikthejë në teatr. Për ta rikthyer këtë publik në teatr, ai duhet krijojë një besim se po krijon vlerat e mirëfillta artistike. Për shembull, në teatrin kombëtar gjatë viteve të fundit ka pasur një degradim total të vlerës artistike. Teatri kombëtar është një institucioni kryesor kulturor përfaqësues i vlerave skenike të vendit.
dhe një institucion që kulturor që paguhet me taksat e qytetarëve të këtij vendi. Dhe shfaqjet që jepen në atë institucion, shumica prej tyre, për të mos thënë 80%, janë shfaqje me përmbajtje banale, janë shfaqje me nuanca pornografike, dhe normalisht që njerëzit serioz, familjarë e tjera tjera nuk mund të vinë në atë institucion për të pasur shfaqje, sepse në vend që nëpërmjet teatrit të marrin kulturë, edukim, e marrin të kundërtën. Domethënë teatri reflekton si një institucion ku shpërfaqet degenerimi. Ju keni themeluar edhe sindikat. Pse është dashur të themelohet një sindikat? Ku ka qenë nevoja e madhe? Duke parë diskriminimin, padrejtësitë të mëdha që janë bërë gjatë tërë kohës prej themelimit të këtij institucioni e deri më tani, domethënë korrupsionin që ka ndodhur në atë institucion, falsifikimet të ndryshme, keqpërdorimet me pozitën zyrtare, mungesën, shkatrimin e konkurrencës së shëndosh brenda atij institucioni, ka lindë nevoja që të bëhet që të themelohet një sindikat e tillë, e cila normalisht që në momentin e themelimit të saj, po edhe në statutin e saj, e ka paraqitur që do t'i luftojë të gjitha dukuritë negative dhe do të luftojë për të drejtat e anëtarëve të saj. Normalisht, mirë po, slogani ynë që nga themelimi e tutje ka qenë, do më thonë që nuk ka mirëqenje pa drejtësi. Së pari, do më thonë, kemi kërkuar dhe kemi luftuar që të kemi drejtësi, që të zbatohet ligji, që të vijen para përgjegjësisë shkelësit e ligjit, dhe pastaj mbi këtë platformë të ndërtojmë mirëqenjen tonë si teatër, si punonjës të atij institucioni dhe si artist në përgjegjësi. Aja ka dalë me shty për para, mi zhidh disa probleme, ose të pak të mi adresu disa probleme? Duke marë parasysh rrethonat në të cilat kanë funksionuar shteti Kosovës, e veç mas teatri kombëtar dhe sindikata, mund të them që sindikata ka bën një punë historikisht të jashtëzakonshme. Do më thonë në qështjen e adresimit të problemeve. Në këto probleme nuk janë të mbyllura, këto probleme nuk janë latente, probleme që i ka ky institucion dhe që i ka trashigu dhe që momentalisht zinë brenda ti, sindikatat e gjitha i ka adresuar edhe publikisht, por edhe në institucionet ligjzbatuese, duke përfshirë institucionin e Agjencinë kundër korrupsion, pastaj institucionin e avokatit të popullit, inspektoriatin e punës, pastaj edhe gjykatë, prokurori e tjera tjera. Pra është një volum i punëve të jashtëzakonshme që kjo sindikat për herë të parë në historinë e këtij institucioni e ka bërë. Me sa kam njohuri, disa prej verdikteve që i kanë marrë këto institucionet lartë përmendura, nuk janë zbatuar. Pse nuk po zbatohen? Cila është arsyeja? Asë nuk po e kuptoj, domethënë se cila është arsyeja mos zbatimit të vendimeve të institucioneve ligjzbatuese, në këtë rast përfshir institucionin e Agjencinë kundër korrupsion, pastaj institucionin e avokatit popullit dhe gjykatën, sepse këto institucione të pavarura, vendimet e tyre, sidomos të Agjencisë Antikorrupsion, vendimet e tyre nuk lejohet as të komentohen. I vetmi institucion që mund të atakohen këto vendime është gjykata, përndryshe nëse nuk atakohen në gjykatë, opinionet dhe vendimet Agjencisë Antikorrupsion duhet të zbatohen. Nuk ka alternativë mos zbatueshmëria atyre. Fatkeqësisht, domethënë nga kreu i Ministrisë së Kulturës dhe nga të emëruarit e kreut të Ministrisë së Kulturës në Teatrin Kombëtar, këto vendime nuk po zbatohen. Kjo të regon edhe mos respektim të vetë institucioneve shtetërore dhe më tutje në nuk kam se qka komentoj në lidur me këtë rast. Fatkecia është që nuk po zbatohen as vendimet e formës e prerë të gjukatës. Kemi një rast kërë gjukata themelore në Prishtinë merë vendim të formës e prerë dhe që 6 muaj vendimi i formës së prerë të gjykatës nuk zbatohet nga ana e teatrit kombëtar respektivisht Ministrisë së Kulturës dhe nuk ka kur parashtytimi për mos zbatimin e kësaj vendimi të gjykatës. Po ashtu, më fal edhe njëherë se më kujtuat diçka tjetër, ndërkaq që sa i takon një vendimi të institucionit të avokatit të popullit, i cili me datën 12 shkurt vitit 2021 e ka bën një raport ku kërkon plotësim ndryshimin e një nenit të një regulore, i cili ka qenë në kundërshtim me ligjin. Fatkeqësia ka qenë që pasi është bërë kjo plotësim ndryshim, e ka rezultu që
I një nen ju ka bë copy-paste plotësim ndryshimit, pra ka mbeti pandryshushëm përmbajtja, përveç titullit që shkruan plotësim ndryshim, në ndërkohë që çështja është rikthy prapë te institucioni i avokatit popullit. Unë nuk e di pse ka nevojë të ndodhin këto manipulime dhe këto në fakt mashtrime me vet artistët dhe me vet opinionin. Pas kanë lexuar keq duket nocionin, ndoshta kanë lexuar si përshkrim. Ku ta di unë, thotë në mënyrë shumë të qartë raporti i avokatit popullit një gjë të tillë. Mbile ne kemi pas një takim paraprakisht me ministrin dhe kemi kërku nga ministria që ne të jemi të përfshirë në kuadër të grupit punush në momentin e në procesin si sindikalist dhe si sponsorues kryesor të këtij plotësim ndryshimi, kemi kërkuar që të jemi pjesë e grupit punush, meqenëse se jemi subjekti i cili më së miri e njeh këtë problem dhe kemi qenë edhe sponsorues të këtij plotësim ndryshimi. Dhe fatkeqësisht nuk kemi qenë edhe kërkesa dhe ankesa pastaj kur kemi kuptuar që grupi punush është formuar pa ne dhe nuk jemi ftu, dhe në fund ndodhi domethënë që si rezultat përfundimtar kemi një plotësim ndryshim me copy paste të nenit të kaluar. Tërë kjo mendoj që është bëu totalisht me paramendim, sepse domethënë nuk kemi ftu ne, me vetë faktin që nuk kemi ftu, kjo ka qenë një plan, një projekt për të realizuar deri në fund dhe për ndodhur kjo që ka ndodhur. Si dhe qoftë, kur i dëgjon në opinion publik deklaratat zyrtare prej Ministrisë Kulturës, duket që iniciativat të pak të tinglojnë interesante. Në aprovimi ose përpjekja për përpilimin e një ligji të ri për kulturën, ku gjithë artistët do të trajtoheshin në njërë të drejtë, duket idealist, do shta idealiste si ide mirë, po duket interesante. A jeni kundër këtyre reformave, apo cila është pikpamja juaj në lidhje me këto? Shqo, veprimtaria njerëzore dhe shoqërore gjithmonë është i paraprin çështjes së hartimit të, do të thonë, akteve juridike, normativave juridike dhe në një farë mënyrë edhe i determinon ato. Ja jep kohën natyrës. Mbarësisht, do të thonë, çështja si funksionon shoqënia njerëzore, lind nevoja për hartimin e ligjeve të reja, për ndryshimin e ligjeve të reja, për miratimin, për ndryshimin e ligjeve të caktuara, do më thonë, mirë po, ne si popull e kemi dokumentu që nuk kemi shumë respekt për vetë vetën dhe nuk kemi respekt shumë për shtetin tonë. Dhe me nxitpresim që të gjejmë do një vakum ligjor, në mënyrë që të keqpërdorojmë në favorin tonë, kundër interesit përgjithshëm. Kështu ka ndodhur edhe në institucionet e kulturës dhe me ligjet që kanë qenë bazament i funksionimit të tyre institucioneve. Kështu që normalisht që është e nevojshme definitivisht një rishikim i gjithë këtyre ligjeve dhe njëkohësisht një plotësim dhe ndryshim i këtyre ligjeve ekzistuese, duke u fokusuar në mekanizmat të cilët filtrojnë apo e ndalojnë çështjen e keqpërdorimeve nga pozitat zyrtare. Në këtë rast nga pozitat udhëheqëse të institucioneve të kulturës. Në anën tjetër, Ministria e Kulturës ka marrë një nismë të kundërt. Domethënë në vend që të merrë iniciativë për të rishikuar këto ligje dhe për të krijuar brenda këtyre ligjeve mekanizma që e ndalin keqpërdorimin, për shkak se e kaluara na flet në mënyrë të tillë, na dikton diçka të tillë. Për këto kemi dëshmi, domethënë nga institucionet e pavarura, përfshirë institucionin avokatit popullit, përfshirë agjencinë kundër korrupsion, gjykatën, inspektoratin e punës e tjera, kemi me dhjetra dhe qindra shkelje që janë bë nga pozita drejtuese në këto institucione, sa i takon ligjit për kulturë po tentohet të bëhet të kundërta. Domethënë po tentohet që gjithë këta mekanizma ligjorë që e ndalojnë keqpërdorimin nga pozitat udhëheqëse të abrokohen, domethënë dhe në fakt të lehen këto pozita të lehen të lira që të keqpërdorin me funksionin dhe postin e tyre, dhe pastaj çka ndodh? Domethënë Kosova kthehet në një kultura në përgjithësi në Kosovë kthehet në një feudalizëm kultur, ku i kemi feudalet dhe bujqërorët. Dhe kjo pjesa tjetër e cila është e pak nashur nga ky sistem, duhet marginalizohet edhe
edhe të largohet nga vendi nështë totalisht për të kërku perspektivën e vetë të përmbushjes artistike në ndonjë vend jashtë Kosovës. Kjo është, domethënë, nëse ndodh kjo, sepse në përgjithësi vetëm të mendohet që shtatet ligje të shfuqizohen dhe të bëhet një ligj dhe të përfshi një ligj këto shtatet ligje, më të vërtetë është një avantur absurde. Mm-hmm. Mirë po, në një takim që kemi pas si komunitet teatror me udhëhecit e Ministrisë së Kulturës, sa i takon çështës së hartimit të ligjit dhe strategjisë për kulturë, aty e kemi kuptuar që ideja është që mekanizmat ligjorë që ndalin keqpërdorimin të hiqen dhe të krijohet pastaj të bëhet një anarki totale në kulturë, ku gjithmonë vendosës do të jenë udhëhecit e institucioneve, ndërkaq komuniteti si komunitet do të ngelet duke nën mëshirën e këtyre njerëzve. Pra, një drejtori i teatrit kombëtar, po çse ja eliminon mekanizmat që ja ndalin keqpërdorimin, ai po qelloi regjisor mund t'i marrë dhe t'i bëjë të gjitha shfaqjet e repertorit teatrit kombëtar, do ta marr edhe pagën atje, do t'i marrë edhe honoraret këtu, edhe do të arrijë që të zhvillohet profesionalisht, ndërkohë që kolegët e vet, të vetmin gjë që mund ta bëjnë ta shikojnë nga jashtë. A është e drejtë kjo? Definitivisht kjo nuk është e drejtë dhe kjo është fatkeqësi nëse ndodh në kulturë. Përkundrazi, duhet ndodh e kundërta. Duket se diçka ngjashme edhe ka ndodhur në kaluarën, për kundër ekzistimit të tyre ligjeve, mekanizmave ligjore. Definitivisht që po ka ndodhur, unë e thë përmenda më herët edhe që menzi nuk presin, në më thonë, shqiptarët që ta keqpërdorin vakumin ligjor, por lemë vakumin ligjor. Këta, në më thonë, e kanë keqpërdor edhe vetë ligjin, edhe e kanë shke ligjin, duke për qështit të realizimit interesëve tyre personale. Edhe fakti kryesor, prova kryesore kësaj është vendimet që janë nxjerrë nga institucionet legjislatuese. Ku për shembull kemi raste kur ushtruesi i detyrës së drejtorit artistik i jep rol, është problem veten me rol. Kemi raste kur ushtruesi i detyrës së drejtorit të përgjithshëm është problem veten me rol. Madje kemi edhe raste kur ndodhin sulme fizike brenda teatrit kombëtar në orarin e punës dhe gjykata merr vendim të formës së prerë dhe dënon fajtorët e këtij rasti dhe institucioni i teatrit kombëtar, Ministria e Kulturës nuk e ndërmerr asnjë veprim ndaj kryerësve të këtyre veprave penale. Ka ndodhur rrahje mbrana teatrit. Mbrana teatrit. Ka ndodhur dhe kjo ka ndodhur në vitin 2017 brenda institucionit në bifen e këtij institucioni ku një aktor 20 vjet më i vjetër është sulmuar fizikisht nga ish udhëheci artistik i këtij teatri dhe nga një aktor tjetër i sapo pranuar në trupën e rezidente. Gjykata e ka marrë vendim të formës së prerë, i ka shpallë fajtorin, ndërkohë që teatri nuk ka marrë asnjë veprim. E tërë kjo, në kundërshtim me nenin 70 të ligjit të punës, ligj mbi të cilin funksionojmë ne si aktor, dhe shumica e stafit të punonjësve publik dhe sektori privat në Kosovë, i cili thotë që punëdhënësi ja shkëput kontratën e punës punëmarrësit në momentin e sjelljes së keq. Ku ka sjellje më të keqe se sa të sulmohet fizikisht kolegu brenda orarit të punës në institucionin ku punon dhe ku ka vërtetim më të sakt të si asoj sjellje të keqe se sa vendimi i formës së prerë të gjykatës. Edhe s'ka ndodhur asgjë me këta dy. Asgjë nuk ka ndodhur dhe kanë vazhduar punën. E paradoksi është që ky udhëheci artistik një vit pasi ndodh sulmi, domethënë gjykata merr vendim të formës së prerë, i bën raport vlerësues viktimës së tij, duke ia vënë notën në performancë dhe një në sjellje. Ma dje në notën një në sjellje i referohet rastit që ka ndodhë dhe i thot i ka fy të organet, i ka fy të drejtusit të tatë dhe kolegët e ti. E vlerëson nulli do? E vlerëson me notën një, dhe i tome viktime në vetë. Pasi që gjykata ka morë vendim të formës e prerë. Ndërkash, bashkryrësin e veprës penale, pra ata që i ka ndihmu ta sulmoj fizikisht kolegun e vet, e ka vlerësu me notat maksimale, qoftë në performancë, qoftë në sjellje. Mos ka qenë shfaqje kjo? Kjo nuk është shfaqje, kjo është e vërteta që ka ndodhur në këtë institucion, dhe unë mendoj që për të ecë përpara në institucion, së pari duhet të jepet diagnoza. E diagnoza është kjo e këtij institucioni, domethënë. Kjo është një rast i pa precedent, domethënë shumë mirë e tha ti, domethënë që kjo mund të shihet vetëm në përshfaqje dhe në përfilma. Por fatkeqësisht është paradoksale të ndodhë në institucionin kryesor kulturor të vendit, i cili duhet ta ketë si priori, jo vetëm prioritet, mision,
duhet ta ketë që ta shpërndoj kulturë në vend dhe jo vetë tjetë subjekt i kacafytjeve, respektivisht i sulmeve fizike dhe t'japë mesazhe negative për opinionin dhe për publikun. Po, për çka mendon ju? Pse këta aktert këti rasti nuk janë dënuara për arsye të lidhjeve të tyre politike? Për arsye të lidhjeve të tyre politike. Definitivisht unë mendoj që politika ka luajtur një rol krucial dhe vendimtar në gjendjen teatrore, në gjendjen e artit sot në Kosovë. Politika shfrytëson këta tipa të njerëzve, i merë me vete dhe pastaj këta ushtrojnë hegemoni mbi institucionet kulturore. Edhe kjo është fatkeqësia. Madhu mendoj që politika duhet jetë sa më larg teatrit, që të mos involvohet qoftë në teatr, qoftë në institucionet tjera të artit, sepse deri me sot domethënë ajo e ka ndihmuar që këto institucione të degradojnë. Kjo s'ka ndodhur vetëm me këtë rast? Me plot rast, interferimi i politikës, domethënë në zhvillimet e teatrit, në kuptimin, domethënë mbështetja një grupacioni. Po, definitivisht, po për shembull kemi një rast që ka ndodhur në të kaluarën e afërt, kur për shembull një subjekt i caktuar politik hyn në negociata me një grup të aktorëve në teatrin kombëtar, bëjnë pazar, domethënë, ne e bëjmë një rregullore që t'ja urrisim vetëm juve pagat, anëshka që ajo rregullore është ke ligjin, dhe ju votoni dhe loboni për neve në zgjedhje. Dhe së rezultat, pastaj kemi një rregullore, e cila normalisht e jashtëligjshme, ku pagat pastaj gradimi që është bërë pastaj është bazuar në atë rregullore, dhe për më shumë se, më me thonë që për më shumë se 3 vjet në teatrin kombëtar, pagat jepen në mënyrë të paligjshme, do më thonë janë të kategorizuar në kategorinë për shambull të parë, ata që ishtë dashë me qenë kategorinë e tretë dhe e kundërta. Janë në kategorinë e tretë për shambull ata që ishtë dashë me qenë kategorinë e parë. Kjo është rezultati i involvimit të politikës, i ndërhyrjes së politikës në institucionet kulturore. Dhe pastaj si thashë edhe më herët, kemi një vendim të avokatit të popullit, i cili nuk po zbatohet. Domethënë nuk e kemi vetëm një rast, po kemi shumë raste në mënyrë zinxhirore, por edhe tani. Dhe tani kemi domethënë vendime të institucioneve të pavarura të cilët nuk po zbatohen. Cila është arsyeja pse nuk zbatohen këto vendime? Ndoshta s'ka disponim politik. Nuk çështjet personalisht mendoj që nuk është problemi shumë i madh te infrastruktura ligjore. Ndoshta edhe të disponimi politik, nuk ka vullnet politik për t'i zgjidhur disa probleme. Po shoqëro, çështja e zbatimit të ligjit dhe e vendimeve që dalin nga institucionet ligjzbatuese nuk guxon të varet nga vullneti kujdo qoftë, por duhet të jetë detyrim. Sigurisht. Për të zbatuar ato. Po të paktën për të kaluar në ky konstatim ndoshta deri diku vlen, sepse për shembull për kundër vendimeve të institucioneve relevante, sigur në rastin e gjykatës, nuk është zbatuar kjo. Por ose edhe rregulloria e punës. Me sa e di unë, ju e keni fituar rastin, ajo është shfuqizuar në formë mënyre. Mirë po, ka vazhduar... Njëjtë. Njëjtë. Po shqyqoni, kemi një parti në pushtet të cila gjatë tërë kohës sa ka qenë në opozitë, ka proklamu krimin e sundimin e ligjit dhe krimin e shtetit të së drejtës, vënien para përgjegjësisë ligjore të gjithë atyre që e kanë shkel ligjin. Dhe me thonë drejtën, ne edhe si subjekt sindikal, po edhe si artist, kemi prit, dhe me thonë që me ardhen pushtetit i subjekti politik, do të ndodhë ajo që ka ajo e ka proklamu, dhe me thonë, do të ndodhë e kundër ta që ka ndodhë dheri me sot, kur, dhe me thonë, këto vendime nuk janë për fill, këto vendime të institucioneve të pavarura nga subjektet e kaluara që kanë qenë pushtet, kemi pritur që me ardhen pushtet të këtij subjekti politik këto vendime as që do të merren parasysh që të mos që domethënë të mos zbatohen. Mirë po fatkeqësia është që këto vendime po prolongohen dhe nuk po zbatohen edhe pse të gjitha ato vendime kanë afat të zbatimit. Justifikime të këtij la gjejmë për shembull hasim shpesh nga aktor politik, ndoshta nuk kam pasur mjaftueshëm kohë për ta studiuar situatën, nuk kam pasur mjaftueshëm kohë për ta kuptuar se sa vuan një sektor prej këtyre problemeve, apo sa i besoni shkurt këtij establishmenti politik, sa ka gjasa më rregullu ose të paktën më vuan binar jeta teatrale në Kosovë. Fatkesisht është, domethënë ne e kuptojmë edhe kur i duhet dikujt kohë për të realizuar një synim të caktuar.
Por e kuptojmë edhe kur nuk ka vullnet për të realizuar një synim të caktum, dhe një objektiv të caktum. Fatkesisht, mujmë të që në rastin konkret më ngonë vullneti. Sepse unë e kuptoj për shambull të prokuroria a shtetit që du më thonë është problem që të bëhen reforma, sepse ato lupin ko. Normalisht, dhe gjithdo ndërhyrje për shambull që bëhet nga politika për të tojzat thamë për të shkap një institucion të tilë, është problematik, sepse kemi intervenimin institucioneve ndërkombëtare, pastaj do të duhet të kalojnë nëpër një procedurë nëpër parlamente tjera, kështu që lipet kohë. Por nuk e kuptoj për shembull kur në krye të institucioneve të kulturës emërohen njerëz që nuk kanë as aftësi profesionale, as intelektuale, por që janë të zhytur edhe moralisht, sepse në të kaluarën për shembull njerëz të caktuar kanë qenë ka qenë pjesë e grupacioneve të caktuara mafioze që e kanë pru teatrin ose institucionet tjera në këtë gjendin që dhe njanë. Nuk është dash që të përsëritet që njerëzit e njëjtë të riciklohen dhe të vendosen në kryet të këtyre institucioneve. Po aludoni të drejturi? Po aludojmë të përshamull të këshillit drejtues të teatrit kombëtar të Kosovës, po aludojmë të këshillit drejtues të institucioneve tjera të artit dhe kulturës në Kosovë, kur shohim dhe të gjithë ne si artist jemi të vetëdijshëm dhe jemi të azhurluar me ato që po ndodh, domethënë i kemi njerëz të njëjtë po ashtu të klikave të njëjta që janë vendosur në krye të institucioneve të kulturës. Dhe me njerëz të njëjtë, me mendësi të njëjtë, nuk mund të ketë ndryshim. Ndryshimi bëhet me një mentalitet të ri, i cili konsiston në respektimin e shtetit, në respektimin e ligjit, në respektimin e vendimeve që merren nga institucionet e pavarura dhe me njerëz që janë të pastër moralisht. Përndryshe nuk mund të mendojmë që të ecim përpara. Përndryshe gjithçka mund të jetë vetëm një demagogji, vetëm një performancë mirë në debate televizive, mirë po nuk mund të ecet përpara. Si mund të ndodhë kjo? Fjala vjen për zgjedhjen e drejtorit të TKK-s. Është bërë shumë zhurmë këto ditë mediatike, edhe është thënë që ai ka pasur lidhje, në fakt edhe dihet, nuk është një sekret publik kë ka pas lidhje me ish qeverit e kaluara, një falë mënyre. Si është mundur ai që rikthehet prapë të bëhet pjesë e strukturave teatrit? Por nëse ndërlidhemi me atë se... Ku s'ka funksionuar një farë mënyre kjo pararoja, nëse mund të quajmë kujdesjes për mbarvajtjen e një procesi? Po nuk i ditë është nuk kam qenë fatkesisht njësi sindikat nuk kemi qenë pjesë e monitorimit të i procesi edhe s'ka do që të flasim lidhje... As kemi pas drejt apo? Jo, nuk kemi qenë se kemi qenë të angazhuar me plët probleme tjera. Dhe më thonë, përshka këtë mëzbatimit të vendimeve të lartë cekura që i cekam erë, dhe më thonë, nuk kemi pas mundësi fizike që t'jemi pjesë edhe e monitorimit të kësaj procedure. Unë nuk mendoj që, sepse ligjet ekzistuese nuk e parandalojnë që një drejtori i teatrit kombëtar të jetë pjesë e një subjektit të caktuar politik, sa i takon sferës së teatrit, them, sepse në ligjin për RTK-n është e thënë në mënyrë shumë të qartë, për shembull që në dy vitet e fundit nuk ka të drejtë që të jetë antar i ndonjë partije politike, me qenë se me ligjë diçka e tillë nuk është e ndalume, atëherë, do më thonë, kryohet mundësi dhe hapsirë që të konkurohet dhe të përgjithet një drejtori tim. Masa kuptoj unë, ju nuk jeni kundër personave që kanë një farë mënyrë, janë antarë ose mund t'jenë aktivist? Jo, në fakt, në parim, kishim qenë kundër. Në parim, kishim qenë kundër, por fatkesir, me qenë se ligjët të tanishme nuk e përcaktojnë, atëherë... Kundërshtoni ma te për përgjithet në... Përshka këtë performancës ti, përshka këtë kushtimisht veprimtarisë ti që mjaftën, nuk është mjaftë... Jo, ne nuk kemi dalë me kuhra komunikatë që e kundërshtojmë do më tonë këtë përgjithë, prapë thëmë i merë përshka këtë se nuk kemi qenë pjesë e kësaj procedure,
Tash, nëse për shembull është konstatuar që drejtori i tanishëm teatrit kombëtar në të kaluarën është zënë vepra të ndryshme korruptive, vepra të ndryshme penale etj etj, këto është dashur me u adresu nga institucionet. Mirë po, tash për tash ligjet nuk penalizojnë ligjet e tanishme që i kemi, sidomos ligji kryesor që ne funksionojmë, ligji veçantë, ligji për teatrët, nuk përcakton që një antar i një subjekti politik nuk ka të drejtë të kandidojë për drejtor dhe respektivisht as të zgjedhet në këtë pozitë. Prapë them, duke u nisur nga pikpamja ime personale, unë mendoj që shumë do të jemi larg politikës në mënyrë që të funksionojë më mirë teatri. Mirë po, kemi njerëz politik të cilët nuk kanë librezë politike dhe është shkaktu dam shumë atë malë teatrit që kanë qenë të ndërlidhur me subjekte caktume politike. Edhe pa pasë, në më thonë, librezë ndonjës institucioni, ndonjë subjekti politik. Si që përmenda rastet me heret. Po, e qartë. Se ndoshta në pyetjen para prake nuk e formulova drejt. Po, si do qoftë, cili mendoni që është problemi më i madh sot i teatrit? Veçanti i teatrit kombëtar. Problemi më i madh i teatrit kombëtar është mos respektimi i ligjit, mos vënja e përgjegjësisë të atyre që kanë shkel ligjin, dhe mos krijimi i klimës së konkurrencës të shëndosh të vlerave. Këto janë faktorët kryesorë që ndalin për parimin e teatrit. Në teatrit sot është i uzurpuar nga një grup individësh i lidhur me politikën, dhe koka këti grupi nuk është brenda, është jashtë, fatkesisht e udhëheqin teatrin, e udhëheqin OJC-t caktuara, edhe ruajnë interesit e tyre të ngushta brenda teatrit, ku nuk lejojnë hapjet e këti institucioni, në mënyrë që të përthithin vlera dhe këto vlera pastaj t'ja prezentojnë publikut. Për shembull, në dy audicione që janë bërë për pranimin e aktorëve të rinë në teatrin kombëtar, ka pas kritere për shembull që aktorit ta njohë Wordin e Excel-in. Kritere totalisht periferike që nuk kanë lidhje me një aktor. Unë mendoj pikë së pari që teatri kombëtar, aktorët e teatrit kombëtar, të ansamblit rezident duhet të profilizohen. Dhe pastaj teatri të kërkoj, kur hap audicione të reja për pranimin e aktorëve të ri, për shembull, të kërkoj aktorë të profileve që nuk i ka teatri brenda. Dhe jo të kriter i konkursit jetë njohja e Wordit apo Excelit. Por aktorë që nuk i ka teatri. Në këtë mënyrë, domethënë, bëhet një trup diverse e teatrit me aktorë të profileve të shumë llojshme dhe po ashtu një konkurrencë mirëfillt e vlerës mbrenda këtij institucioni. Po ashtu, teatri, ndërlidhur me vendimin që ka marrë gjykata, që çeka më herët për hartimin e një rregullore të re, e cila përcakton në mënyrë meritore angazhimin e aktorëve në role, qëllimisht ky dokument, respektivisht ky vendim i gjykatës, nuk po zbatohet, për arsye se po i lehet hapësirë keqpërdorimit me role. Deri me tani, për shambull, rolet nuk jë ndohë asë njëherë, thuja, në mënyrë meritore të aktorët. Jë ndohë shoku i ka dhënë rol shokut, pastaj familja janë angazhu, pastaj ka dhënë njerë që i ka dhënë rol vetë vetës, pastaj, do më thonë, edhe apetitet e ndryshme seksuale janë shpryjë në përmjet angazhimit në rolet në teatrë kombëtar, do më thonë, por rolet në mënyrë meritore nuk jë ndohë. Ka lindë nevoja që të bëhet një rregullore e brendshme, një akt normativ i cili përcakton mënyrën e ndarjes roleve në mënyrë meritore. Ku për shembull ndalohet menaxhmentit që të ndërhyjë tek regjisorët në rastin e ndarjes së roleve, po ashtu edhe hapësira e keqpërdorimit të regjisorëve ngushtohet. Por, domethënë, rritet në pakufi mundësia artistike e regjisorit për të përgjithë aktorët të cilët ai mendon që i përgjigjen më së miri platformës së tij regjisoriale. Dhe nuk e di pse domethënë një rregullore e tillë, një akt i tillë, të cilin si projekt propozim e ka bërë sindikata, ka parapo mekanizma ligjor të cilët e ndalin keqpërdorimin dhe mekanizma ligjor që i krijojnë mundësi të jashtëzakonshme regjisorit për t'i marrë inkuadruar në role aktor që i përgjigjen, nuk po zbatohet nga ana e teatrit dhe Ministrisë së Kulturës. Është më të vërtetë për të ardhur keq. Nëse fillon diçka pozitive, qoftë për këtë momenti, kur po flasim, do më prej sot, se jemi krejt afër fundit, a mendoni që ja vlen një farë mënyre, të ashtë vonë të nisim procesin e
kushtimisht të pastrimit të jetës teatrale për këtyre sfidave cilat e pengojnë zhvillimin? I merë ma mirë vonë se kur. Do më thonë, mirë po, për të qoftë edhe për të vepru vonë në vëjtët prapë që thamë një vullnet. Kjo vullnet po mungon. Do më thonë, si shihet, si shpo shihet tanin edhe në orientimin që ka ministria, po vrejet që ka një vullnet për të vazhdu këtë anarki, ka një vullnet për të vazhdu këtë degradim, me cilin normalisht që ne si sindikat absolutisht nuk pajtuemi, po e shumica e komunitetit nuk pajtuen përveç atyre që e kanë uzurpu, i kanë uzurpu institucionet kulturore. Pse ka një farë lloj perceptimi, kështu që jeni të pakt prej atyre që bëni një farë mënyre zhurm në fojza, në opinion, për këto parregullsi? Por fatke... A ka shumë aktorë që në të paknaqën? Ka jashtëzakonisht shumë aktorë, shumica e komunitetit, për më shumë të në 80% e komunitetit, është nuk pajtohet me këto që apo ndodhe, që ka ndodhë dërime tani në kulturë, për gjithësi dhe në teatr në veçanti. Por fatke si shumica për e tyre janë të deprimum nga gjendja tanishme, shumica për e tyre nuk besojnë që mund të ketë ndryshim pozitiv, dhe kanë ngellu një farë forme inertë, nuk po veprojnë. Jemi disa njerëz që besojmë që ndryshimi mund të ndodhë. Pra, unë jam një lexues apasionant i veprave të parapsikologëve dhe psikologëve, filozofëve të bashkuar amerikan, dhe po e përmendi vetëm një shprehje të një mendimtari të madh amerikan, Joseph Murphy, i cili thotë që pamundësia absolute shkakton mosdia jonë relative. Kështu që nuk ka kur gjë të pamundshme në këtë jetë, mjafton që ne të kemi vullnet çelikt për të qiu një çështje përpara dhe me siguri që ajo herdo kur do të realizohet. Duke u nisur nga kjo parim, edhe sindikata e ka marrë iniciativën dhe ka vepru tërë kohën për të sjellë një gjendje të rregullit në institucionin e Teatrit Kombëtar të Kosovës, dhe po ashtu pastaj Teatri Kombëtar i Kosovës të jetë si shembull për institucione të tjera kulturore në nivel të kulturës, në nivel të vendit, domethënë që edhe ato të ecin përpara në këtë drejtim, në mënyrë që këto institucione më të mos vidhen, këto institucione më të mos keq përdoren, por të krijohet një mundësi që në baza meritore artistët të kenë rastin, hapësirën, mundësinë që të proklamojnë veprat e tyre. Dhe pastaj, varësisht prej vlerës e veprave përkatëse, edhe artistët të marrin ato që e meritojnë. Do shta nuk gjejmë pasazhe më të mira se sa këto të fundit për ta përmbyllur emisionin. Unë falenderoj shumë që ke gjetë kohë për këtë intervistë. Unë i falenderoj shumë juve, Imer, për ftesën që ma keni bo, sepse, me thonë drejtën, në Kosovë, kohëve të fundit, janë shumë të ralla ato media që eruajnë misionin e tyre fundamental, që është t'i informojnë në mënyrë të drejtë publikun. Ju jeni ndër ato media të pakta. Fatkesi shumica medjave në Kosovë sot po e luajnë rolin e kundërt, në fakt po e luajnë rolin e dezinformimit publikut. Shpresojmë që intervistat e radhës do të flasim për vlera artistike, për shfaqje të veçanta, do t'i diskutojmë ato, nuk do të flasim për kësaj lloj problemesh. Unë jam miftar i idesë që me punë edhe insistim të vazhdueshëm, edhe sigurisht se ju, do të bëhet diçka, do të bëhet mirë. Edhe unë besoj dhe të thash edhe pak më herët, domethënë që po të mos kishim besu që do të arrinim deri në këtë cak, nuk do të kishim fillu luftën fare. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ju.